për ndonjë masë tjetër sigurimi arrest me burg. Gjykata e apelit Shkodër lë në burg 4 protestuesit e Kukësit, rezultuan me precedent penal, lirohen 7 persona të tjerë. Proteste supermasa me policë të gjykata, reagojnë Basha e Kryemadhi. Mblidhet Këshilli Kombëtar i PD-s, rrëzohet me shumicë votash propozimi i kritikëve për analizën e rezultatit të zgjedhjeve. Mbetet në letër vendimi i gjykatës së Lezhës për sekuestrimin e ndërtimit 9 katësh, urdhri i dhënë në 16 prill ende nuk është zbatuar nga prokuroria e përmbarimit. Greqia dhe Shqipëria janë në luftë me njëra tjetrën për çështjen e pasurive të shqiptarëve, përsa ligji i luftës nuk abrogohet. Kjo është deklarata e fundit e ministrit të jashtëm Nikos Kocias. Akuzat për komplot në fushatën e 2016 ndaj Clinton, patitet në gjykatë qeveria ruse, organizatorët e fushatës së Trump dhe WikiLeaks, në listë dhe djali dhe dhëndri i presidentit Trump. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike është mbledhur pas ditën e sotme dhe po vazhdon edhe në këto momente punimet, ndërkohë që pak minuta më parë është rrëzuar propozimi i kritikëve të PD-s për analizën e zgjedhjeve. Megjithatë, për më shumë informacion do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin tonë Everest Dedaj, i cili po e ndjek nga afër këtë aktivitet. Everest, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Alba, përshëndetje. Ashtu siç e tham, ka rreth 1 orë 30 minuta që Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike vijon një mbledhje intensive në Selin Blu. Duhet theksuar se më shumë se sa një orë mbledhja është zhvilluar mes debateve, kryesisht mes grupeve të cilët njihen si kritik të kryetarit Lulzim Basha. Ka qenë ish deputeti Arben Imami, i cili ka kërkuar Imami, por edhe disa eksponentë të tjerë të cilët kanë kërkuar që rendi i ditës të jetë më i gjerë se sa thjesht diskutimi dhe miratimi e statutit të ri. Zoti Imami ka kërkuar që pjesë e mbledhjes së Këshillit Kombëtar të jetë edhe analiza e zgjedhjeve të 2017-s, duke theksuar se është pikërisht ky organ që duhet diskutoj. Por ky propozim është hedhur në votim dhe është rrëzuar dhe më pas ka nisur diskutimi i projekt statutit të ri. Duhet theksuar se kritikët e zotit Lulzim Basha, të cilët janë pjesë e Këshillit Kombëtar, kanë kërkuar që të diskutohen edhe platformat e tyre, pasi duhet theksuar se projekt statuti i ri, pavarësisht se ka marrë disa elemente të cilët ata propozojnë, ka shumë elemente të tjerë të cilët nuk i ka përfshirë dhe më kryesori mbetet përkufizimi për mandatin e kryetarit. Pra kritikët kanë kërkuar që në statutin e ri të Partisë Demokratike të përfshihet një kufizim ku në rast të humbjes së zgjedhjeve kryetari i Partisë Demokratike të japë dorëheqjen dhe mos të ketë të drejtë të rizgjidhet pra kryetar, të rikandidojë dhe të zgjidhet kryetar. Por duhet theksuar se edhe këto nuk janë marrë parasysh, çka ka bërë që zoti Imami, por edhe përfaqësues të tjerë të largohen nga mbledhja. Vetëm pak minuta më parë zoti Imami kishte një komunikim me mediat ku tha se në Këshillin Kombëtar pra Partia Demokratike po drejtohet në mënyrë autokrate për faktin se nuk ka lejuar debatin, nuk ka lejuar diskutimin në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, duke cilësuar një mbledhje fiktive. Zoti Imami tha janë 4 pika kryesore të cilat u rrëzuan, ashtu siç thash, pra përfshirja e raportit për zgjedhjet e humbura të vitit 2017, por edhe 3 propozime tjera të rëndësishme, kufizimi i kryetarit, ngritja e një bordi për financat e partisë, por edhe një propozim tjetër interesant që ka të bëjë me emërimin një kryetari të Këshillit Kombëtar. Duhet theksuar se në këto momente janë diskutuar, pra ka nisur diskutimin nën për nën i projekt statutit të Partisë Demokratike, projekt statutit i cili do t'i propozohet Kuvendit Kombëtar të thirrur me 28 dhe 29 prill. Janë 30 nenet e para të cilat janë diskutuar dhe miratuar. Kemi edhe 47 nene pra që do të diskutohen dhe më pas në fund Këshilli Kombëtar do të miratoj projekt statutin e ri i cili do të votohet në Këshillin Kombëtar, pra siç e thash, i cili është thirrur me 28 dhe 29 prill. Duhet theksuar se janë 2 nene të rëndësishme që ende nuk kanë kaluar në Këshill, pasi edhe pse Imami Kulluri, por edhe disa
individ të tjerë pjesë e Këshillit të cilët njihen si kritik të bashkës janë larguar nga mbledhja. Duhet theksuar se janë dy momente të rëndësishme që pritet diskutohet, kryesisht sërish kur flitet pra Shneni, kur flitet për kryetarin ende nuk është diskutuar dhe nuk ka kaluar, dhe është zoti Gent Malko, i cili ka qenë pjesë e grupit të punës për statutin, por në platformën që ai ka dorëzuar pranë këtij grupi pune, pranë selisë blu, edhe platforma e tij kërkon që kryetari i Partisë Demokratike duhet të dorëhiqet në rast humbje të zgjedhjeve. Everesti do të shkëputemi në këtë moment sepse do ta ndjekim drejt për drejt bashkë këtë moment. Deklaratën e bërë vetëm pak minuta më parë nga zoti Imami, i cili ka braktisur këtë mbledhje siç e the dhe ti paraprakisht. E ndjekim dhe rikthehemi sërish. Okej. Mbledhja e Këshillit Kombëtar po bëhet krejtësisht fiktive për shkak se po shqyrtohet vetëm një draft dhe nuk po lejohet diskutimi. Mbyllja e diskutimit, mbyllja e fjalës, heshtja nuk është një shenjë mirë. Bëm dy propozime. Një propozim parë që kemi disa muaj që bëjmë që nga vera e kaluar, që të diskutohet në Këshill Kombëtar zgjedhjet e kaluara, të nxjerrë raportin kryesia para Këshillit Kombëtar dhe Këshilli Kombëtar të marrë vendimet. E dyta, ky propozim ra me shumicë votash, me shumicë dërmuese votash. Po me shumicë dërmuese votash, ra propozimi i dytë, që të diskutohet në parim për statutin. Everest, për asaj që ndjekëm dhe njerë bashkë, ritransmetuam dhe njerë deklaratën e zotit Imami, ka folur për dy propozime konkrete të ardhura nga radhët e kritikëve, të cilët edhe për këtë shkak braktisën mbledhjen e sotme. Alba, edhe njerë të lutem se për shkaktin e defektit në këtij. E ndoqëm drejt për drejt edhe njerë deklaratën e zotit Imami, e ritransmetuam këtë radhë, dëgjuam dhe ai foli për dy propozime të bëra në mbledhjen e sotme. Janë dy propozime të cilat, ashtu si që thash, pra njëri kishte të bënte që Këshilli Kombëtar të diskutoj për sa i përket analizës, duhet kujtuar që Partia Demokratike ka kaluar një fazë analize ku ka hartuar një raport të detajuar deri në grup seksione, pra deri në strukturën më të thellë duhet theksuar të antarësisë. Zoti Basha e ka diskutuar, pra Partia Demokratike ka diskutuar këtë analizë në mbledhje të kryesisë, por duhet theksuar edhe në ato kohë kur u diskutua në kryesi, kritikat e zotit Basha kanë kërkuar që kjo pra analizë detajuar të diskutohet edhe në Këshill Kombëtar në mënyrë që diskutimi pra për analizën të jetë më i gjerë dhe në mënyrë që të njihet edhe Këshilli Kombëtar me problemet të cilat si pas analizës qua në humbje të thellë të Partisë Demokratike, dhe më pas zoti Imami foli edhe për propozime të cilat lidhen me statutin. Duhet theksuar janë propozime të njohura për faktin se zoti Imami nëpërmjet duhet theksuar dy antarëve të Këshillit Kombëtar, por edhe të kryesisë, zonjes Edit Harxhi, por edhe Vin Kulluri, ka prezantuar, ka propozuar një projekt statut të plot. Duhet theksuar ka qenë një projekt statut me shumë nene ku tre pikat kryesore, duhet theksuar, ashtu si që ka cilësuar edhe vetë Imami, lidheshin pra me vendosje një kryetari të Këshillit Kombëtar, me krimin e një bordi financiar për sa i përket menaxhimit dhe kontrollit të financave të Partisë Demokratike, por ajo që ka mbetet më rëndësishme ishte dorëheqja e kryetarit të partisë në rast humbjes të zgjedhjeve. Zoti Imami deklaroi se edhe pse nuk ka debat dhe nuk ka në diskutime në forumet rinore të Partisë Demokratike, pra akuzon një farë mënyrë kryetarin Basha, i cili nuk po drejton në mënyrë demokratike këtë forcë politike, tha se do të vazhdoj të jetë sa herë të thërritën organet kryesore të partisë ku ai është pjesë, do të jetë pjesë e tyre. Ndërkohë, a ka të tjera personalitete të rëndësishme të kësaj force politike të cilët mungojnë sot në këtë diskutim të Këshillit Kombëtar? Po, Alba, duhet theksuar mungojnë ish kryetarët. Me statutin e vjetër të Partisë Demokratike, pjesë e Këshillit Kombëtar janë ish kryetarët e kësaj force politike, por edhe presidentët pra të cilët janë funksionarë, janë antar të kësaj force politike, dhe si rrjedhoj mungon ish kryeministri Sali Berisha, ish lideri historik i kësaj force politike, nuk ndodhet në mbledhje, ish kryetari
zoti Selami nuk ndodhet në mbledhje, edhe pse është pjesë e Këshillit Kombëtar, por edhe presidenti Bujar Nishani, pra me statut është pjesë, është antar i Këshillit Kombëtar për faktin se ai ka qenë antar dhe është zgjedhur president dhe si rrjedhoi duhet ishte pjesë e mbledhjes, mungojnë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Duhet theksuar se në fillim duke sigur kishte shumë mungesa, madje një prej antarëve, zonja Endira Bushati, ka kërkuar që të verifikohet quorumi i nevojshëm, por pas verifikimit ka rezultuar se në mbledhje ka quorum dhe gjithçka ka vijuar normalisht. Everest, unë të falenderoj edhe njerë për këtë raportim të përmbledhur, i cili vjen drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike sonte, besoj do të kemi edhe të tjera lidhje në orët në vijim për të parë dhe vijimsinë e kësaj mbledhje të Këshillit Kombëtar. Faleminderit dhe në këto momente të nderuar shikues do ndjekim edhe një përmbledhje të zhvillimeve të fundit, të cilët vijnë nga kjo mbledhje e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ka përgatitur gazetari unë Everest Deda, e shohim bashkë në detaj dhe me më shumë informacion në këtë përmbledhje. Statuti i ri i Partisë Demokratike që do t'i propozohet Këshillit Kombëtar nuk do të ketë në përbërjet e tij pikat ku parashikohet dorëheqja apo shkarkimi i kryetarit nëse humbet zgjedhjet. Neni 51 draft statutit që trajton kryetarin e partisë është pothuajse i ngjashëm me atë të statutit të vjetër. Grupi i punës për hartimin e statutit tha për Ora News se kjo pikë nuk u përfshi në statut, pasi kreu i Partisë Demokratike zgjidhet me parimin një antar një vot dhe antarësia mund të votojë kundër kryetarit. Një arsye tjetër pse kjo pikë nuk u vu në statut është se në Shqipëri ende nuk është konsoliduar një proces zgjedhor i drejtë dhe rreziku i manipulimit është i lartë. Përfshirja e kësaj pike mund të ndikojë gjithashtu në fushata zgjedhore, pasi kundërshtarët e kryetarit mund të sabotojnë zgjedhjet për të kërkuar largimin e tij. Pjesa tjetër e statutit ka marrë dakordsinë edhe të grupit të kritikëve të Lulzim Bashës, për sa i përket ideologjisë së partisë, sistemit të karrierës dhe vettingut të kandidatëve. Gjithashtu antarësia ka më shumë kompetenca për të përcaktuar kandidatët për bashki dhe parlament. Partia Demokratike në statutin e ri heq dorë nga ndryshimet që u bën në shtatorin e vitit 2014 dhe i rikthehet strukturës që la ish lideri Sali Berisha, me një kryesi, Këshill Kombëtar dhe Kuvend Kombëtar më të reduktuar në numër. Nga 57 antarë që ka aktualisht, kryesia e re parashikohet të ketë 27 antarë. Gjithashtu reduktim të ndjeshëm do të ketë Këshilli dhe Kuvendi. Në ndryshim nga statuti i vjetër, Këshilli Kombëtar do të marrë edhe kompetencën e vendimeve politike të partisë, kur bëhet fjalë për miratime programesh apo koalicione politike, detyrë që më parë kishte kryesia e partisë. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra prokurorin e apelit në Shkodër, Besa Nikasani. Sipas komisionit, prokuroria nuk e justifikonte një pjesë të pasurisë. Në shenjë kundërshtie, por dhe menjëhershëm ka qenë reagimi i vetë prokurores, e cila në një prononcim për mediat sot tha se nuk është e korruptuar dhe se nuk do të ndalet së kërkuari drejtësi. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupa gjykuese vendosi shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zonjën Besa Nikasani, prokurore në Prokurorinë e Apelit Shkodër. Me këtë vendim, Komisioni Pavarur i Kualifikimit vendosi të ndërpres karrierën për prokurorin e Apelit Shkodër Besa Nikasani, e cila sipas trupës gjyqësore nuk justifikonte një pjesë të pasurisë. E pranishme në seancë, Nikasani pati këtë reagim ndaj vendimit. Në një prononcim për mediat, prokuroria u shpreh se nuk e priste një vendim të tillë, pasi siç tha ajo nuk e ka shkelur asnjëherë ligjin, ndërsa në lidhje me pasurinë tha se nuk ka asgjë të pajustifikuar dhe madje nuk ka asnjë llogari kursimi si shumë prej kolegëve të saj. Këtë të pa korruptuar, këtu me shku te Zotin, në 100 vjet unë kurse nuk jam e korruptuar, as kam pasërtinë e figurës kurse kam shkel, edhe ma gjeni një dosje që kam bo një shkelje, një të vogël. Një llogari kursimi se kam, as unë, as fëmijët, as bashorti. Është e drejtë kjo? E drejtë është kjo? E bindur në integritetin e figurës së saj, prokuroria e Apelit të Shkodrës tha se do të ndjekë të gjitha rrugët ligjore deri në Strasburg. Unë do ndjek rrugën ligjore. Do e apeloj as diskutohet, sepse është e drejta ime, është e drejta e Zotit. Të hënën para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit do të dalë gjyqtarja e Gjykatës Kushtetuese Altina Xhoxhaj. Deri tani Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka shkarkuar nga detyra 2 gjyqtarë dhe 1 prokurore, ndërsa e ka kaluar vettingun vetëm antarja e Gjykatës Kushtetuese Vitore Tusha.
Qytetarët ankohen shpesh herë se përballen me vendime të padrejta në gjykatë, por rasti që do t'ju sjell Ora News në këto momente është se si një vendim gjykate nuk vihet në zbatim nga prokuroria. Bëhet fjalë për vendimin e datës 16 prill që urdhëron sekuestron preventive për një ndërtim 9-katësh që ka mbirë në bulevardin kryesor të Shëngjinit dhe që sipas vendimit duhet të ishte rrethuar për të mos lejuar vijimin e punimeve. Gjykata ka vërtetuar se ndërtimi po bëhej mbi një leje të falsifikuar dhe si e tillë duhet të sekuestrohej. Por pamje që do të ndiqni në këto momente në ekranin ton tregojnë qartë se prokuroria e Lezhës nuk e ka zbatuar vendimin e gjykatës dhe ka lejuar madje vijimin e punimeve deri më sot. Ky që po shihni në ekran është vendimi i gjykatës Lezhë mbi sekuestrimin e një ndërtimi në zonën qendrore të plazhit të Shëngjinit me kërkesë të prokurorisë së Lezhës për falsifikim të lejes së ndërtimit për një objekt 9-katësh. Bëhet fjalë për këtë ndërtim në emër të shoqërisë Kalaja Impex SHPK, që ka mbirë krejt papritur dhe sipas gjykatës në mënyrë abuzive në bulevardin Wilson në Shëngjin. Por pavarësisht vendimit që mban datën 16/4/2018 dhe firmën e gjyqtarit Ilir Përdeda, i cili ka vendosur sekuestro preventive mbi objektin e shoqërisë Kalaja Impex SHPK, pra, për këtë ndërtesë që po shihni në ekran, vendimi jo vetëm që nuk është zbatuar, por aty po lejohet të kryen ende punime siç tregojnë edhe këto pamje. Ora News ka mësuar se këtë të premte në objektin që duhet të ishte në sekuestro, ka mbërritur edhe policia pas një telefonate nga një qytetar, por pavarësisht kësaj siç duket punimet vijojnë. Prokuroria e Lezhës ka regjistruar kallëzimin e bërë për falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim detyre në muajin shkurt të këtij viti për ndërtimin që siç u faktua nuk kishte ruajtur distancën urbanistike duke u ndërtuar kështu në mënyrë të paligjshme ose në shkelje të rënd të lejes. Sipas vendimit, policia gjyqësore ka verifikuar dokumentacionet e dorëzuara nga shtitasi Astrid Nimani në lidhje me lejen e lëshuar nga KRT Shëngjin dhe e rinovuar nga Bashkia Lezhë në 24 janar të këtij viti. Sipas ekspertizës ka rezultuar se leja e ndërtimit, shesh ndërtimi dhe studimi pjesor urbanistik janë falsifikuar përmes metodës së imitimit. Në bazë të praktikës, pas vendimit të gjykatës për rastet e sekuestros, që është e parashikuar edhe në vendim, ngarkohet oficeri i policisë gjyqësore, Alfred Gjoka dhe zyra përmbarimore Lezhë për të zbatuar vendimin, pra për të ndaluar punimet në kantier. Por fakti që në këto objekt vijon të ndërtohet tregojnë që vendimet e gjykatave mbeten vetëm në letër, ndërkohë që ato duhet të zbatohen pavarësisht faktit se subjekti atakuar mund të ketë drejtë ta çojë vendimin në apel. Kjo bëhet edhe më rënd kur po flitet kaq shumë për procesin e vettingut, për njerëzit që duhet t'i japin drejtësi, që janë gjykatësit dhe prokurorët, dhe në këtë rast është prokuroria ajo që nuk e zbaton një vendim të gjykatës. Gjykata e apelit në Shkodër la të lirë vetëm 7 nga 11 qytetarët nga Kukësit arrestuar pas protestës në Kalimash. 4 prej tyre me precedent penal u lanë në burg nga togat e zeza pas një seancë dëgjimore e cila zgjati për disa orë. Ndërkohë pas nisjes së procesit rreth gjykatës së apelit u vendosën efektiv të shumtë policie për shkak të protestës së organizuar nga deputetët e PD-s, por edhe banorët e Kukësit. Pas vendimit të dhënë nga gjykata, përfaqësues të opozitës thanë se betejë ligjore do të vazhdojë edhe për lirimin e 4 protestuesve të mbetur tashmë në burg. Pas një seancë maraton që zgjati për rreth 4 orë, gjykata e apelit në Shkodër vendosi të lirojë nga qelia 7 nga 11 kuksianët arrestuar pas protestës kundër tarifës së kalimit në rrugën e Kombit. Në burg mbeten Elton Cengu, Florino Nuzi, Vasil Laçi dhe Xhevahir Gashi, pasi rezultuan persona me precedent penal të mëparshëm. Pavarësisht kërkesës së prokurorisë për t'i mbajtur të gjithë në burg, apeli ndryshoi masën e sigurisë në detyrim paraqitje për shpëtim Todën, Xhevahir Herenin, Shkëlqim Vatën, Ervis Ruçin, Rasimo Nuzin, Abdi Azirin dhe Edmond Matmujen. Trupët gjykuese të kryesuar nga Herie Muçmata ju desh afro një orë për të marrë këtë vendim, që u prit me ovacione brenda e jashtë gjykatës nga familjarët, mbështetësit dhe përfaqësuesit e opozitës. Megjithatë mbajtja në qeli e 4 personave ngjallë reagime nga familjarët dhe përfaqësuesit opozitar, të cilët paralajmëruan se do ta çojnë përpara atë që e quajnë betejë për drejtësi. Ne do të vazhdojmë betejën për lirimin edhe të atyre të cilët janë mbajtur në arrest me burg. Megjithatë, e drejta e qytetarëve do të vihet në vend, ata protestuan me drejtën që ai jep ligji, që jep Kushtetuta e Shqipërisë.
Seanca për rivlerësimin e masës së sigurisë nisi me protestën e familjarëve dhe mbështetësve të cilët her pas here e vunë në tension policinë, që kishte angazhuar rreth 150 efektiv për të garantuar sigurinë. Veç pankartave e thirrjeve, lironi vëllezërit tanë nuk munguan as tymuesit, që shpërthenin her pas here dhe brenda territorit të gjykatës. Megjithatë nuk pati përshkallëzim të protestës. 23 persona u arrestuan pas protestës për përshkallëzim deri në djegje të pikave të pagesës në rrugën e Kombit, nga të cilët pas këtij vendimi do të mbeten në qeli vetëm 4 prej tyre. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një reagim pak minuta pas verdiktit të gjykatës së apelit Shkodër shkruan se vendimi për lirimin nga arresti të 7 prej kuksianëve të grabitur nga shtëpitë e tyre me urdhër të Edi Ramës është arritje e protestës dhe rezistencës së qytetarëve. Por sipas Bashës, kjo drejtësi gjysmake është në fakt padrejtësi, sepse 4 kuksianë mbahen ende në qeli, ndërkohë që trafikanti ndërkombëtar i drogës Semir Tahiri është në parlament. Basha thekson se ky është thelbi i regjimit të Edi Ramës. Burg për popullin që ngrihet kundër grabitjes, liri për kriminalët që mbajnë Edi Ramën me paratë e drogës dhe vota të blera. Ndërkohë kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi është shprehur se pabesia dhe frika e Edi Ramës vazhdon të mbajnë në mënyrë krejtësisht antiligjore në burg protestuesit kuksian. Asnjë qytetar që ka protestuar për një taksë arbitrare dhe të padrejtë nuk mund të penalizohet nga një drejtësi e cila sot më shumë se kur tregoi qartas është vegël e qeverisë së Ramës, theksoi Kryemadhi duke bërë me dije vazhdimin e protestës deri në lirimin e të gjithë të arrestuarve kuksian. 2 vendime me karakter kombëtar dhe disa të tjera me karakter lokal u miratuan sot nga qeveria në mbledhjen e mbajtur në Fier. Kryeministri Edi Rama tha se është zgjeruar lista e barnave të rimbursueshme, ndërsa premtoi se i ka dhënë fund dhe mungesës së ilaçit të rëndësishëm për të sëmurit me kancer. Vendimi i dytë lidhet me përjashtimin nga skema e TVSH-s të gjithë fermerëve me xhiro mbi 5 milion lekë të reja. Pas mbledhjes së qeverisë në Fier, kryeministri Edi Rama doli para mediave ndërsa premtoi se do t'i jap fund një problemi madhor për të gjithë ata të sëmurë që janë të diagnostifikuar me kancer, duke e përmbushur mungesën e herceptinës. Rama tha se qeveria ka vendosur zgjerimin e listës së barnave të rimbursueshme. Përveç 36 barnave të reja që do të rimbursohen nga shteti për të gjithë njerëzit në nevojë për medikamente, do të përfshihet si një zgjidhje përfundimtare edhe herceptina, një medikament jetik në trajtimin e kancerit të gjirit. Një vendim tjetër i rëndësishëm i qeverisë që sipas kryeministrit ka karakter kombëtar, ka të bëjë me nxitjen e biznesit, kryesisht për fermerët. Kryeministri tha se fermerët me xhiro mbi 5 milion lekë të reja do të përjashtohen nga detyrimi i TVSH-s dhe për këtë arsye ai kërkoi bashkimin e fermerëve për të kaluar këtë prag. Në këtë rast edhe herë do të përsëris bashkohuni, sepse është në interesin e çdo fermeri që të bashkohet dhe është në interesin e ekonomisë bujqësore dhe të ekonomisë kombëtare që të kemi sa më shumë bashkime fermerash. Duke folur për qarkun e Fierit, Rama tha se përmendi ndërtimin e inceneratorit, që sipas tij do t'i jap fund problemit të mbetjeve urbane dhe prodhimit të energjisë së gjelbër. Qeveria ka vendosur rishpërndarjen e numrit të punonjësve të administratës duke reduktuar organikën e disa prej ministrive, ndërsa ka rritur me 182 persona numrin e punonjësve të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit. Sipas vendimit të qeverisë të publikuar pas mbledhjes së të njëjtës, reduktimi i numrit të punonjësve prek të gjitha ministritë. Numri i punonjësve që ulet nga organika e dikastereve të qeverisë shtohet tek Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit, pasi në vendim thuhet se totali i punonjësve të administratës nuk ndryshon. Po kështu vendimi i qeverisë bën me dije se propozimi për ndryshimin e numrit të punonjësve është bërë nga Ministri i Financave dhe Ekonomisë. Ndërkohë, Komisioni i Reformës Zgjedhore organizoi mbledhjen e parë sot në forumën e një workshopi ku diskutua për problematikat në fushatën zgjedhore. Ambasadori i OSBE-s Bernd Borchardt në fjalën e tij kërkoi që reforma zgjedhore të finalizohet brenda mandatit të komisionit, që është muaj korrik. Të njëjtin shqetësim për produktivitetin e ulët ngriti dhe deputeti i LSI-s Luan Rama, ndërsa partitë aleate të opozitës kërkuan të kenë më shumë rol në këtë reformë. Në mbledhjen e parë të Komisionit të Reformës Zgjedhore pas shtyrjes së mandatit për në fund të korrikut, ambasadori i OSBE-s Bernd Borchardt kërkoi nga anëtarët që ta finalizojnë reformën brenda këtij afati. Sipas Borchardt, ka ardhur koha për rezultate konkrete.
And I strongly recommend that the committee Unë nxis fort komisionin të finalizojë reformën zgjedhore brenda fatit të ri. Tani është koha për rezultate konkrete. Bashkë me OSBE-ODIR I ofrojmë mbështetjen tonë të plotë Parlamentit shqiptar në realizimin e reformës. Pikërisht për produktivitetin e ulët foli edhe antari komisionit Luan Rama. Deputeti LSI tha se kjo është e disa ta mbledhje që dëgjohen të njëjtat fjalime, por nuk ka produkt dhe kjo vën në rrezik reformën. Ne jemi një komision që akoma nuk kemi filluar nga puna me reformën zgjedhore. Deri tani kemi qenë komision dëgjimi. Nuk kemi vendosur çfarë do bëhet me çështjet themelore të kodit. Në mënyra e trajtimit të sistemit, e votimit, jemi një vit përpara zgjedhjeve lokale. Kur do t'i bëjmë ndryshyre? Kur do fillojmë të merremi me kodin? Aleati I Partisë Demokratike dhe kryetari I Partisë Republikane Fatmir Mediu ngriti shqetësimin e rolit të zbehur që dy partitë kryesore po I japin partive të vogla. Reagimi Mediut erdhi kur bashkëkryetarët e komisionit, Oerd Bylykbashi dhe Bledi Çuçi, kërkuan që media të dalë nga salla pasi ata vetë mbajtën fjalimet. Ju thoni do bëjmë një mbledhje të mbyllur dhe të hapur, mbledhja është vetëm për ju. Për ju dhe për zotin Çuçi, çdo takim, ju dhe zoti Çuçi e keni për median. Ne tjerët po gjetëm në I kënd t'i themi në I fjalë për mendimet dhe gjykimet që kemi për reformën zgjedhore, mund na lejon. Dy bashkëkryetarët u përgjigjen se tashmë ka ardhur koha që komisioni të diskutojë teknikalitetet dhe prandaj kërkuan që media të mos jetë pranishme, pasi në të kundër do të inkurajoheshin fjalimet politike. Kur vjen puna për të diskutuar për çështje thjesht teknike, ne diskutojmë mes nesh dhe ekspertëve pa prezencën e medias, sepse ato kamera përballë ju shtyn që pikërisht të kalojmë në qëndrime politike pa u futur në thelb. Sot nuk ka më diskutime të përgjithshme. Sot diskutohet për çështjet e fushatës zgjedhore. Në workshopin organizuar për herë të parë, komisioni diskutoi rekomandimet e ODIR në lidhje me fushatën zgjedhore. Për këtë çështje ambasadori Borçart tha se OSBE po ndjek me vëmendje rastet e shkeljeve zgjedhore të denoncuara në prokurori dhe pret vendimet e gjykatës. Përsa kohë ligji I luftës nuk abrogohet me mjaftueshmëri juridike, Greqia dhe Shqipëria janë në luftë me njëra tjetrën për çështjen e pasurive të shqiptarëve. Kështu është shprehur ministri I jashtëm grek Nikos Kocias. Në një intervistë radiofonike, Kocias ka deklaruar se pala shqiptare nuk ka shtruar për diskutim çështjen Çame, ndërkohë që ka shprehur optimizmin e Athinës zyrtare se negociatat do të finalizohen gjatë muajit të ardhshëm. Abrogimi I ligjit të luftës mban të ngrira pasuritë e shqiptarëve në Greqi. Ka qenë kjo deklarata e fortë e ministrit të jashtëm grek Nikos Kocias në një intervistë radiofonike, ku ai ka theksuar se formalisht Greqia dhe Shqipëria janë në luftë. Formalisht në një kuptim, jemi akoma në luftë me Shqipërinë, përderisa abrogimi I ligjit të luftës nuk bëhet me mjaftueshmëri juridike. Këto pasuri mbeten të konservuara në duart e shtetit grek. Ato janë që nga lufta, nuk kanë të bëjnë me çamët. Për çamët janë vendime gjyqësore dhe ato janë të parevokueshme. Ndërsa sa I përket çështjes Çame dhe pasurive të tyre, shefi I diplomacisë greke ka përjashtuar në mënyrë kategorike përfshirjen e temës në negociatat mes dy vendeve. Askush në këto negociata nuk e ka shtruar çështjen Çame. Ne nuk kemi pranuar që të shtrohet një çështje e tillë. Të vetmet pasuri që ekzistojnë janë ato që kanë të bëjnë me ligjin e luftës. Megjithatë, me tone më optimiste, Kocias ka shprehur besimin se negociatat mes palëve do të finalizohen në fund të muajit maj, pas zgjidhjes së pikës së fundit të mbetur, asaj të paktit detar. Ministri I jashtëm grek deklaroi se kur parlamenti të diskutojë lidhur me këtë çështje në javët e ardhshme, njerëzit do të befasohen nga ato që do të dëgjojnë dhe me marrëzit që janë bërë nga të dyja palët. Tregtarët e vegjël në Fier dhe Vlorë protestuan këtë të premte kundër përfshirjes në skemën e re të TVSH-s që sipas tyre I çon drejt falimentit. Në Vlorë ata hodhën vezë drejt prefekturës dhe bën thirrje edhe për lirimin e 11 kuksianëve të arrestuar pas protestës në rrugën e Kombit. Tubimet e biznesit u mbështetën edhe nga përfaqësues të Partisë Demokratike. Tregtarët e vegjël në Vlorë hodhën vezë drejt prefekturës për të shprehur pakënaqësinë me përfshirjen në skemën e re të TVSH-s. Ata kundërshtojnë vendimin e qeverisë që nisi të aplikohet që prej 1 prillit, me pretendimin se kjo po I çon drejt falimentit në një kohë kur sipas tyre fuqia blerës e ka rënë. Barbaria na ka poshtuar, bizneset janë të gjithë në zgrip. Me të njëjtin pretendim për herë të tretë në një muaj zbritën në proteste dhe tregtarët e vegjël të Fierit përpara drejtorisë së tatimeve. Listat na kanë shkuar në qiell, nuk dim se ku më shku. Por ndryshe nga dy protestat e mëparshme, këtë herë ata ishin më të pakt dhe për përfaqësuesit e Partisë Demokratike ishte shenjë presioneve që po ushtrohet nga tatimet.
ata erdhën se të tjerë kishin bërë presion psikologjik ta timorëve çdo darkë. Tregtarët dhe opozita që i mbështet kanë paralajmëruar se protestat do të vijojnë, por qeveria nga ana tjetër e ka bërë të qartë se nuk do të tërhiqet nga nisma për të përfshirë në skemën e TVSH-s, ndërsa ka ofruar lehtësi. Drejtoria e hajdutëve dhe nuk del asnjë që sqarojë qytetarët. Tubimi i tregtarëve përkoi me kohën kur në Shkodër po zhvillohej seanca për rivlerësimin e masës së sigurisë për kuksianët e arrestuar për protestën në rrugën e Kombit, ndaj dhe lirimi i tyre ishte mes kërkesave. Të lirojnë a burgu sepse për në burg janë të tjerë për shkuar dhe jo ata që kërkonin të drejtat e tyre. Se nesër jemi të ndëgjeshëm që po protestojmë ne sot tu, sonde në familjet tona mund të marrin dhe një 10 në vlora. Progres raporti i Komisionit Evropian sipas kreut të financave konfirmon edhe njerë se ekonomia shqiptare ka pasur një esuri pozitive. Gjatë një deklarate për mediat, Ahmetaj u shpreh ndër të tjera se sfid mbetet ulja e varfërisë dhe rritja e investimeve. Nga ana tjetër, kreu i financave dhe ekonomisë hodhi poshtë të gjitha akuzat e opozitës për borxhin dhe për uljen e eksporteve në vend. Ekonomia shqiptare ka bërë hapa pozitiv, por njëkohësisht ka edhe një sër sfidash e detyrash për të ardhmen. Duke bërë një përmbledhje të progres raportit të Komisionit Evropian për ekonominë, Ministri i Ekonomisë dhe Financave Arben Ahmetaj theksoi se jemi larg skenarit grek. Përshpejtimi i rritjes dhe konsolidimi, raport progresi thot: kombinim i duhur i politikave makroekonomike. Bolorin politike që thon u varfëruan shqiptarët, sigurisht që shqiptarët janë larg asaj që meritojnë të jenë qytetarët shqiptarë, por janë larg skenarit grek. Janë larg skenarit grek të 2013-s. Sfida kryesore për kreun e financave mbetet shtimi i investimeve të huaja si dhe vijimi i punës për uljen e varfërisë. Vazhdimi i konsolidimit fiskal, reduktimi i mëtejshëm i kredive me probleme, formalizimi i mëtejshëm i ekonomisë. Ahmetaj akuzoi opozitën se nuk ka lexuar qartë raport progresin e KS, duke folur në emocion politik, ndërsa ka hedhur poshtë edhe një herë pretendimin se do të ketë koncesion për TVSH-n. Poloria politike ku flitet për me dhe mek një taks të re të biznesit të vogël, me dhe mek një koncesion për TVSH-n. Ju kam thënë, ju them, do ta përsëris, nuk ka pasur, nuk do të ketë koncesion për TVSH-n. Gjetjet e raport progresit për ekonominë shqiptare ishin pozitive me përjashtim të nivelit të informalitetit dhe tregtia e cila mbetet nën potencial.